Ministrja për dialog Edita Tahiri njoftoi se sot shteti i Kosovës u bë me kod telefonik ndërkombëtar 333, cilin tha se ITU-ja ia alokoi edhe zyrtarisht. Bëj me dje opinionin se ITU në pajtim me marrëveshjen e Telekomit ka publikuar kodin telefonik për Kosovën. Ky lajm përbënja të arritur historike për fushën e Telekomit dhe fuqizon subjektivitetin ndërkombëtar të shtetit të Kosovës, thuhet në njoftimin e ministres. Dega Partisë Demokratike të Kosovës në Mitrovic ka thirrur konferencë të jashtëzakonshme për murin në Mitrovic. Konferenca mbahet në orën 14. Universiteti i Prishtinës ka promovuar 13 doktor të shkencave, cilët vinë nga fusha të ndryshme si gjuhës, letërsisë, juridiku të historisë. Rektori i UP-s Marian Dema tha para të pranishmëve se menaxhmenti i Universitetit të Prishtinës dhe gjithë universiteti po bëjnë arritje të mëdha dhe jo të lehta. Ai tha se gjithë kjo po kontribuon në zhvillimin e këtij institucioni. Raportohet se janë ndaluar luftimet në qytetin sirian Halep pasi palët ndërluftuese në Siri janë pajtuar për një armë pushim të ri për të mundësuar evakuimin nga zona vetme që ka mbetur në kontrollin e rebelve. Burime brenda luftëtarëve rebel thonë se armë pushimi ka hyrë në fuqi dhe evakuimi ka nisur më 15 dhjetor. Trajneri Feronik Leta Frim Tovërlani ka thënë sot se lojtarët që mungojnë pa leje në shtabit teknik gjatë seancave stërvitore do të dënohen. Jo vetëm ata futbolistë që munguan sot, por gjitha ata futbolistë që mungojnë në seanca stërvitore, pa arsye dhe leje nga shtabi teknik, do të dënohen, ka paralajmëruar Tovërlani. Ai ka shtuar se në asnjë moment nuk guxojnë ta lejojnë rënjen e disiplinës brenda skuadrës. Për këto dhe informacionet e tjera, klikoni në gazetën online parrotlla.net.